Edi Rama, që për që ke gusto? Edi Rama, që me thonë për Edi Rama? Që të dush, që të dojtë zemrë atë? Edi Rama, për mu, është herë shizofren, herë psikopat, herë i menqur, herë budal, por në dy gjera e cilësoj shumë, shumë, shumë lartë sëpse dhe jam herë budalë, herë i menqëre, oh. por ajo që unë edi e diramën e vlerësoj shumë, është qasja e ti në politiken e jashtme, dhe loja e ti me kazanin mediatik. Mm. Ajë ne themi në gjuën anglezës, se më vjen keqë të themë në gjuën shqipe, ajë i mbanë pjesën dërmuset medjavë dhe të gazetarve e të moderatorve në koqen e majtë. Oke, okay, nuk ishte anglisht. As ishte anglisht, oke. Okay. Jo, ishte shumë shqip. E, për shambull, mu si moderator, mm. me ma pas ngre veshën e dirama në studio, unë kur mo para kamerës kësha dalë. A i talët, talët me moderator e me gazetarë shqiptare. E din pse? Sepse janë aqë të paletzuar pjesa dërmuse dhe dalin e mendojnë me u talë me një politikan në vend që me i bon pytje politikanit. Dhe prandaj duke e kuptu atë vakumin intelektual, shpirtror dhe njerëzor të këtyre moderatorve gazetar, të cilët krijojnë në për studiot e tyre televizive vetëm klikime, shamata, sharje, thyrje, a i talët me ta, talët. Pra ti përtaj që është një gjë shumë, një sport shumë i letë për të, këshu që... Aja është shumë anglishtojnë rëtsame, dhe më thonë, <laughs> e, e,